po me gjithë thatë mendoj se ishi ma forfitores, mbës rasteve që i humbëm, shumicën e hereve ne marëm gol. Nuk duhet kjo të sigurisht të nëndodhje, duhet të shfrytëzojmë rastet, por me gjithë thatë diferencia jetë 8 pikëshe, prapo është e përparësia e mirë, të cilët në derim fund kampionatit nuk duhet të lishëm. Po janë momente ku mbrojtja me mesin e fushët nuk koordinoheshin mirë dhe aty në vishin e to hapsirat që në banë në pjesën e parë pa edhe në pjesën e ditë. Ishin vërte momente të shkurta, por në rezikoshin portë.